Mërzja do të jetë gjithmonë shoqëria ime, kur jam i gëzuar dhe kur bëj gabime, përse më ka zgjedhu mua si strehtë të saj. Kur e mendoj këtë gjë më vjen që të çaj. Në zemrën time ka ngritë themele të përjetësisë, dua ta nxjerr nga kraharori dhe me dhëm ta shkri. Ta bëj copa copa që kjo fare mallkuar të zhduke, as një shenje saj, as një cel të mos duke. Do jetoja pa vesh pa sy dhe pa goj, do jetoja vetëm këtë mërzi nga zemra ta largoja. Ta hiqja nga vetja ime dhe ta flakja në humnere, ta varosja thellë ku mos të ngrihej as një herë. Mos val, ky ishte fati për këtë jetë, rrugë dalje tjetër për mua nuk do të ketë. Unë besoj në fat dhe them se mund të ndryshoj, por ka qko i mërzitu, as vetes më si besoj. Ndihëm im poshtu, i humbur në hares, dhe sa do të mundohem, nuk do të këthes. Që pëj me jetën time, si duhet të veproj, më duket si kur jam i huaj, si kur nuk eksistoj. Dua të ngrihem, dhe të luftoj për jetën time, jo të fundosem, dhe të hum më mendime. Ta kuptojnë të gjithë se dhe unë këtu marrë frymë si njeri, jam u jo dërsa du. E gepse duhet shumë din që të jetosh, jeta përsëri është e bukur nëse di ta kuptosh. Ta jetosh çdo moment si ditën e fundit të saj, s'duhet të fshesh pas çdo gjëje si kur je me faj. Sfidat janë për ato njerëz që duan të jetojnë, jo për disa të tjerë që vetën shpejt të dorëzojnë. Sa do e madhe të jetë mërzia në këtë botë, nëse nuk je gati të luftosh, të jetosh